shijakë. Po pensionistën. Po mirë, le të them një për qetësi, për qetësi. Po gjithë qytetet kanë qetësi, po ha. Po çfarë ka shijakë tjetër? Si quhet shijakë tjetër? Shijakë. Si quhet shijakë? Po vëri, je ka qenë. Jo, shijakë. Po, është lidhe me të Shën Jakut. Kisha. Edhe përpara. Ku ka qenë kisha? Edhe sipër ka qenë. Edhe ka dhe vonë, e pra do të shohësh. Ne kam marrë mëshia. Po. Në figurë të pastaj ka lojë njeriu nga qyteti juaj. Në personalitet, në njerëz. Kënë shkrimtarin Agim Faja. Aha. Agim Faja, piktor, shkrimtar, po. Ka qenë një liçela kota pasqyruar, një emër kongushëm. Aha. Që punon për qytetin. Aha. Me një tjetër. Po, kemi shumë figura kështu, po. Mirë. Se ka shumë ura shijakun. Dy shijakun, jo. Në 1912 ka pas dy përfaqësues që kanë marrë pjesë në deklaratë. Po, dy përfaqësues. Ka qenë një nga dielëlist, edhe ka qenë një tjetër prapë një po prapë edhe nga shahin politikisë. Tani më thon pak, ura, pse ka shumë ura shijakun? Po lumi, çfarë? Është lumi arsan. Se këndon shumë këngë te ure shijakut, mbolla vola ca bajam, ta bajam e gjë shi. Po, shiu ka pas shumë përpara, shumë kështu. Mi hone kanë pak çiftik shi. Kone hone. Kone që flin. Pra, kone pa edhe edhe knoqin edhe edhe kështu edhe. Shiko, ka qenë në kohët që na tregojnë plejton. Si që na ashtu në kohën e zogut, këtu ka pas 7 kafe ahingu. Edhe gjithë tironësit dhe bëshin qefin këtu. Shiko. Vishin, si shkojmë në të shi, për shambën, ke gjo lagët e në. Ju sot kur bëni qefin? Më kuptatë është, të shi, o hapë të shi, u ashtu. Vishin këtu, edhe ishin këtu në shijak, ishin më të sigurt, sepse çdo mik që vite, ishin besë njërit apo tjetit, shu ka qenë. Kjo ka pas burni, jo, jo, kishin burni. Kuptimin e të fondëve të shijak. Jo, nuk ka fondë. Kishin burni, nuk e ngjitin njëri tjetrin se bashim mashim besën. Nuk mami për fort, jo. Ne mami për njerëz. Për burri, për besë. Për besë. Kjo është kuptimi. Po, kjo, ai kuptimi është. Ai kuptimi është.